Pyetja parë, tre stil veshje që të pëlqejnë. Jeans, I kom qef më vesh me fërmirka. Fëstona. Edhe blazer. Blazer, okay. Çka kemi sot fundit vllaç këtu për mua? Çdo se kena veshna. Të tretë që jina. Setër. Ah, fal se po të kapo do të më stëp. Ne as morën vesh po e thon setër dhe se kuptoj. Okay, listaj tri fjalë që i thu kur të hum diçka. Kuku. Kuku, ja, inshallah e gjej. Kameti. Edhe halo policia. Kush ma vjedhi? Bukur. Tre këngëtar shqiptar që të pëlqejnë. Elvona Gjota, si thash më herët. Këngëtar, jo këngëtare. Moshkuj. Ah, ok. Ose meshkuj. Yllimoni. A bënë edhe rëpira, a vëq... Po, po, s'ka rëndësi, vëq që jenë artist. Noizi, edhe... Mamut Ferati. Afri Muqici. Afri Muqici. Tri senet që i kine qantë non-stop me veti. Kablën e telefonit. Marë të zhjetë një, pa kapull telefoni së rrimë dhëtë. Buskuq edhe sikita. Okay. Tre ditët e tua me fatë. Premë të shtu në dhe. A të thëmë të është me datë? Jo, mund është si me datë ose me... Edhe datë, edhe ditë, si ta kjo është ti më mirë. Cilat janë ditët që ti më ndonë jam më fatë për ty? Ditëlindja jam. Kur e ki ditëlindjen? Me 14 kurik. Okay. Edhe e premtja. Si për në Afrikan. Nuk i tjetë. Edhe ditë është unë. Ma më mirë, më Elsa. Ma më mirë. Po që është unë, në kamet, më Elsa, të të tira. Të eshat punës, më. Tre stil flokëve që të pëlqejnë? Milon lëshut, mi kap gjys, edhe krejt mi kap besht. Punjë, tunel? Jo, krejt punjë, veç. Thashtë se është haram mi kap tunel. Tre vene ku ki qef me dollë me muknat me shoqni? Në Zvicër. Në Frankfurt edhe në Kosovë ma shumë të në Prishtinë. Okay. Tri rjetë sociale që i përdur ma shpesh? TikTok, Instagram edhe Snapchat. Tre muzika që i dëgjon kur je mërzitur? Te Uta Selimi, Ja Fala. Kjo që i ka dashuru me puna doke? Ma sap që po. Hajtë se të pyzim ma vonë pak edhe pëse kam na... Hajtë se të kaldojnë ty. Ka nga e butrënt i mirit që e ka qitë qëtash, lule e dashnis, që e më përqen tjepër, edhe ka nga e noizit nuk e përzura. Përzuar? Po. Pyetja e fundit, tri rase ku të ka ndodhë më urzu? I kom pas nërë do shtik më math, edhe nërë të pi unë kanë dë... Akëll. Së më shtajnë. Nën të pi? Kanë qenë do vija ose vrima. Gorda, do gur, kritë kësia. Qa të erë ju më rëzu? Një rëzu? Po. O vrave? Ja, bre. Kapa. E në skenat ka ndodhë më rëzu në herë? Jo. Dere që tash jo. Se s'ke dalë akoma? S'kom dalë me shti, klasë. Ok, fejmë dirit shumë. Me big up, Jonas! Elsa, i ke kalu të 18? Ju halo. A si ke kalu të 18? Ha, po, zguzojnë me folë, bravo, në thashtë të deshëm. Ha, oke, u kry, u kry! Cilat andra do në mi realizu në të ardhmen? Pika parë kom qef me krenu familjen time. E dyta, mu arrit që të puku, pu kom qef mu arrit, mu bakën këtare, famshme për, mu mjoft njerës për zotemin. Edhe... Edhe me jetu prej kësaj punë, besaj. Po. Edhe me bo krenar, jo pëtëm familjen, po edhe kombin, apo jo? Krejt, tom. Bravo. Me krenu kombin. Edhe mu me më tranu, si që më tranej me zonin fjala. E kështu që Elsa, ti thej që kam dëshirë mu vesh në setra. Po? A mo, ta shi kjo trendi i kohës për me vajzë, me të kalzu drejten dhëtë me hek setrat. Qarë stili dhe me një këtja, dhe me hek a dhe me vesh, qatë më po? Ja, vala. He? Nëherë i do, unë në qështë qështë... Ja, ja, për... Ha, dhe që të kapin në zajti. Qështu e kom stilin tem, stilin e kom ma shumë si Loredana, kom qef mu vish lirë. Bravo.
nuk kam fare qef më desh ose më vesh shumë shumë shkurt. Bravo. Qashtu e kam në herë, qashtu pra, ti ke dëshirë më të tepër me u njoft prej zërit se sa po, prej po, qashtu. Paraqitjes tënde. Në fakt ti ke të dyja dhe realisht unë komplimentoj femrat që janë më tepër serioze se sa ato që zhvishën. Faleminderit. Pra ky është një mesazh i mirë. Mesazh po absolutisht, bravo. Një vajzë e re, e rritur në Europë dhe thotë dua të vesh setra dhe të vishem tamam siç duhet. Ky është një mesazh për gjithë ato që ju kanë hik pllumat dhe ju kanë me të vesh kafazi. Tash. Apo jo. Çfarë bro? Bukur. Elsa. Unë edhe diçka të fundit për Kosovën. Sa e don Kosovën? Sa shkon, sa e viziton përderisa e lind rrit në Gjermani? Kosovën e vizitoj sa herë të kam pushim. Unë ata që punoj nuk kam fort shpesh që shkom pas ma herët ku im kam shkull. Mm-hmm. Po sa herë që kam pushimin, besoj që një 3-4 herë në vit shkoj. Edhe shalla e realizoj atë ndër që kam jetu në herë në Kosovë krejt. Me jetu për gjithmonë në Kosovë? Po. Pra dhe më thamë me lëshu Gjermaninë me shku në Kosovë? Po. E ke seriozisht? Seriozisht. Pse e thu këtë? Jepi mesazh për ata që janë të ndëgjuarshi, se ka shumë që dojnë me lëshu Kosovën marrë në Gjermani. Gjoni me vëmendje, ju lutem gjithë atyre që duan të lëshojnë Kosovën për Gjermaninë. Pse du të lëshosh Gjermaninë për Kosovën? Gjithkush e ka ëndrrën e vet. Unë besoj që çata njerëz që jun lindë jun rrit në Kosovë nuk e dinë se jeta knejo më zor, se në Kosovë i ki njerëz më disponum, diçysh buzëqeshen më shumë, në Gjermani diçysh nuk i ki njerëz ashtu. Njerëz diçysh rrin më serioz, nuk të folin, edhe në Kosovë pa diçysh krejt janë me pozitivitet, edhe që janë pëlqen tepër. Bravo. Bravo, kjo është një arsye. Një arsye është. Bukur shumë. Mirë, pra ata që janë të dashur me lëshu Kosovën me hikje, se tash i prej një janarit, prej një janarit, veç inshallah zvin krejt për një herë, vini nga nganja. Çfarë mendimi ke ti si vajzë re që je diasporës? Unë besoj se edhe ata kanë qef më ardhë me vizitu Gjermaninë, që shkem na në Gjermani qef mi vizitu tjerat, si Dubajnë, a krejt që ato vendet ndryshme, vendet turist. Edhe ata të Kosovës kur vinë në Gjermani besoj që kanë më pas se jeta nuk ka krejt çysh ju duket atyve kur të vimë atje jashtë. E vërtetë është kjo. Pra nuk është ashtu siç duket, dhe siç mendoni që është vaj gjithçka dhe këtu ka sakrifica dhe peripecitë veta, vështërsitë veta, jeta nuk është shumë bash çysh mendoni, realisht nuk është ashtu. Elsa Vutaj, faleminderit shumë që ishe sot në FolShqip Show. Faleminderit për. Shumë respekt. Sa herë të bësh këngë tre, do vish në FolShqip Show për ta promovuar. Oba. Supportin tonë do ta kesh maksimum. Faleminderit. Çdo këngë, çdo projekt që ta kesh, do vish tu dhe do të suportojmë deri sa thush kush jeni ju që s'jeni of mama. Do të thonë drejt të mrish të cili që ke vendos. Edhe kështu ne të urojmë shumë suksese. Faleminderit. Shëndet, fala familjes, mamit, babit, gjithëve. Faleminderit. Gjithë shqiptarëve gjermanisë. Ne të përcjellim me duart rokitjen nga gjithë stafi im i dashur dhe mit eine big up vom Jonas.